Një dhjetori shënon ditën botërore të HIV-AIDS dhe një fjongë e kuqi do tjetë simboli i solidaritetit të gjitha tyre që do të përfshihen në fushatën e ndërgjegjësimit. Aktivitetet janë përqendruar këtë radhë në qytetin e Shkodrës, ku do të mbahet edhe ecja ndërgjegjësuese deri në fillim të pedonales së qytetit. Ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj së bashku me UNFPA-n do të marrin pjesë në të gjitha aktivitetet e organizuara me këtë rast, që do të fillojnë në orën 13:00 tek Fakulteti i Shkencave të Natyrës të Universitetit i Shkodrës. Në zonën përpara Bashkisë Shkodër, aktivistë përfaqësues të shoqërisë civile do të formojnë fjongon e kuqe, simbolin e solidaritetit dhe ndërgjegjësimit për parandalimin e HIV-AIDS si kombinim mozaiku njerëzor. Gjithashtu, do të organizohet edhe një ndeshje futbolli ndërgjegjësuese ndërmjet aktivistëve.